Përshëndes të gjithëve nderuar shikues, nisim së bashku programin e drekës. Këto janë titujt kryesor të këtij edicioni informativ. Sot 88 ditë protest në Tiranë, aktivistët thirrje për mobilizim të madh në muajin shtator. Divjaka në protestën e 26, qytetarët nuk ndalemi deri në rrëzimin e reformës territoriale. Universiteti Luarasi nis regjistrimet, ofron mundësi studimi dhe karriere me standarde ndërkombëtare. Riadëzohen nga Siria 5 shqiptar, mes tyre një 79 vjeçare që humbi djalin dhe burrin dhe shkoi në Siri të kujdesej për niprit. 50% e ushqimeve në Shqipëri më shtrenjtë se në Bashkimin Evropian. Vendi ynë mban rekordin në rajon. SBA pezullon vizat emigruese në mbar botën, hyn në fuqi rregullat e reja kontrolli. Ndahet nga jeta këngëtarja Dolly Parton, në nder të saj Trump ul flamujt gjysmështiz për një javë. Qytetarë të shumtë protestuan edhe mbrëm në Tiranë në ditën e 87 të protestës maraton që prej 3 muaj zhvillohet kundër qeverisë. Nga sheshi përballë godinës qeveritare, qytetarët thanë se nuk do të dorëzohen. Për të 87-ën ditë me radhë, mira e qytetarë vijojnë të kërkojnë ndërheqjen e kryeministrit Edi Rama. Fillimisht ata u mblodhën në sheshin Skënderbej, nga ku protestës ju bashkuan edhe shumë emigrantë. Emigrantët shqiptar u bën apel socialistëve e demokratëve të largohen nga kupolat partijake. Është një gjendje mbjenëruese, domethënë gjendje e pashpresë, njerëz që vuajnë nëpër dyert e gjykatave, nëpër dyert e spitaleve, nëpër çdo institucion ku shkojnë dhe nuk marrin zgjidhje. Baza e Partisë Socialiste largohet nga Partia Socialiste, domethënë nga kupola. Qëndresës ju bashkua edhe ish pjesëtari i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Meçan Zotaj. Ai hodhi akuzat të forta ndaj pushtetit, duke pohuar se qytetarët ndihen të vjedhur dhe të pambrojtur prej vitesh. Njerëzit jetojnë në një gjendje aq të tmerrshme, saqë në 2026 të vejnë të blejnë ujë me bidona për të pirë është çmenduri në një shtet ku vetë Edi Rama propagandojke se ne jemi të bekuar nga Zoti me ujë. Është e vërtetë, por jemi të mallkuar nga politikanët kriminal, korruptiv, mafioz. Dhe populli i shuar i ka dhënë boll kësaj politike. Në thirrjen e Rama jep dorëheqje, nisi edhe marshimi drejt kryeministrisë me flamuj të shumtë kuqezi. Fjalën aty e morën qytetarët, që radhitën pa kënaqësitë ndaj qeverisë Rama, ndërsa patën edhe një apel për të rinjt. Sot duhet ju drejtohen veçanërisht të rinjve. Sidomos atyre të rinjve që kanë ambicie politike. Mos keni turp nga ambicia juaj. Përkundrazi, ushqejeni. Shqipëria ka një nevojë për njerëz të rinj që ndërrojnë të bëhen deputet, ministra, kryeministra, politikan, por jo vetëm për të marrë një post deputeti. Ambicia juaj duhet jetë më e madhe se sa posti. Ndaj ju kërkoj që të luftoni për ndërtuar institucione. Aq të forta, sa nesër kur pushtetin ta keni ju, ato institucionet jenë në gjendje t'ju thonë jo. Mos e shisni veten për të hyrë në llumë. Profesori Lush Susaj i bëri thirrje studentëve dhe profesorëve të jenë me të në shesh. Kjo është pra një protest që do të shfrytëzojë një herë e përgjithmonë të gjithë kakistokracin, marrin, oligarkin, fllihësin dhe prostitucionin politik shqiptar, i cili e ka sjell vendin në këtë gjendje të pafalshme dhe po rrezikon edhe qenien e shtetit shqiptar. Aktivisti Arben Kola i bëri apel diasporës që në shtator t'i bashkohen qëndresës për rrëzimin e Ramës. E ftoj mërgatën që në shtator të vinë në Shqipëri vetëm për një muaj të vetëm
që të bëjmë të mundur revolucionin paqësor, ti shpartalojmë dyshen Edi Rama dhe Sali Berisha një herë e mirë, edhe një herë thirrje për institucionin e SPAK-ut, prokuror dhe gjykatës. Mu mësoni revolucionin paqësor. Në javën e parë të shtatorit ne presim nga ju arrestimet e para në hierarkinë e lartë politike, duke filluar me Satanin Edvin Ramović. Për ndryshe, ju të bëni palë me sistemin e kalbur politik 35 vjeçar. SPAK, veproni sa më shpejt që bëni të mundur revolucionin paqësor. Gjithë shqiptarët i kanë sytë e ju. Të tjerë protestues folën për aferat korruptive të kryeministrit Rama dhe drejtësinë e munguar ndaj tij, duke u ndalur veçanërisht te takimi i fundit i qeverisë në Pogradec. Vendosja e mbledhjes së qeverisë edhe të partisë në Pogradec, minimumi ju ka kushtuar 1.5 milion euro. Me këto 1,5 milion euro do ishte bërë një shkollë, ku të paktën 1.000 fëmijë do ishin brenda parametrave optimal të studionit. Po sa abuzime të tilla bëhen? Nuk ka asnjë justifikim për atë platformë e cila financohet edhe një herë nga parat tona, ashtu si kundër ky kryeministri korruptuar e sfajt veten në një makinë luksoze e cila është blerë me taksat tona, për cilat ai nuk jep llogari. Shqipëria po bëhet! Me thirrjet ju erdhi fundi. Rama Hamburg, Berisha Hamburg. Arresto Belindën, qytetarët vijuan marshimin në rrugëve të qytetit, duke kërkuar revolucion. Demokratët evropian janë bashkuar qëndrimit të Komisioneres Evropiane për zgjerimin Marta Kos, e cila kërkoi sërish që qeveria të shfuqizojë ligjin për zonat e mbrojtura dhe investimet strategjike. Demokratët evropian theksojnë se Evropa e dëgjon shoqërinë civile shqiptare dhe se rruga drejt antarësimit në Union duhet të kalojë përmes mbrojtjes të fortë të mjedisit dhe sundimit të ligjit. Demokratët evropian janë bashkuar qëndrimit të Komisioneres Evropiane për zgjerim Marta Kos, duke kërkuar nga qeveria shqiptare rishikimin dhe shfuqizimin e ligjeve për zonat e mbrojtura dhe investimet strategjike. Në një deklarat, demokratët evropian theksojnë se Shqipëria duhet të parafrojë legjislacionin e saj me standardet e Bashkimit Evropian, veçanërisht sa i përket mbrojtjes së mjedisit dhe sundimit të ligjit. Komisionerja e BE-s Marta Kos se ka thënë qartë, mbrojtja e mjedisit është pjesë e kritereve të antarësimit në BE, deklarojnë demokratët evropian. Sipas tyre, Shqipëria duhet të adresojë edhe ligjin për investimet strategjike me qëllim për mbushjen e kërkesave për mbylljen e kapitullit 27 që lidhet me mjedisin dhe ndryshimet klimatike. Europa po e dëgjon shoqërinë civile shqiptare, thuhet në deklaratën e demokratëve evropian, kushtohet se rruga e Shqipërisë drejt antarësimit në BE duhet të mbështetet në mbrojtje të fortë të mjedisit, sundim të ligjit dhe garantimin e interesit publik në mënyrë të barabartë për të gjithë. Deklarata vjen pas qëndrimit të komisioneres Marta Kos, e cila ka kërkuar nga autoritetet shqiptare hapa konkret për harmonizimin e kuadrit ligjor me standardet evropiane në fushën e mjedisit. Banorët e Divjakës protestuan edhe mbrëmjen e djeshme duke regjistruar protestën e 26 kundër planit Partisë Socialiste për shkrirjen e bashkisë. Organizatorët e protestës bën thirrje për një pjesëmarrje akoma më të lartë që zëri i tyre të jetë më i fuqishëm. Forcit kanë kërkuar edhe nga deputetët që i përfaqësojnë të mbështesin dhe të mos e votojnë këtë projekt që e kthen Divjakën dekada pas. Banorët thanë se qëndresa do të jetë deri në ditën e fundit që projektligjit shkrin 15 bashki, ndërto edhe Divjaka të mos miratohet në parlament. Ashtu sikurse në protestat e mëparshme edhe mbrëmjen e kësaj të marte, protesta e 26 u mbyll me marshimin dhe thirrjet e protestuesve në rrugët e qytetit.
Këshilli Bashkiak i Klosit ka vjuar dëgjesat me banorët për reformën territoriale duke u ndalur në njësinë administrative Gurr. Gjatë diskutimeve banorët u shfaqën të ndarë pasi disa ishin kundër bashkimit me Bashkinë e Matit dhe një pjesë tjetër u shprehën në mbështetje të këtij propozimi. Dëgjesa e radhës së Këshillit Bashkiak Klos për marrjen e mendimit të banorëve lidhur me reformën administrative territoriale është ndalur në njësinë administrative Gurr. Banorët ishin të ndarë në lidhje me bashkimin e Bashkisë Klos me atë të Matit. Disa nga banorët që morën fjalën shprehën pakënaqësi ndaj shërbimeve që ofron Bashkia Klos, duke mbështetur propozimin që të bashkohet me Matin. Gërgëhuj vadit që ja kam pas, gërgëhuj të e pishëm, gërgëj rrugë me shku shpëtime. Unë këtë 3 gjona nuk i kam. Përderisa unë për një 30 vjetë që unë çdo gjona nuk i kam, për mu unë kom gjonë me burrelin, unë du shkej me burrelin. Mjep votën 2 thukë, ta s'unë e bëjnë. Duhet të jetë në logori para këtij popullit çfarë keni bën për 3 vjet. Pse keni bën luftë klasa ashtu? Dikush me ujë, dikush pa ujë, dikush me rrugë, dikush pa rrugë. Bashkia nëse nuk i shërben popullit, automatikisht shkërin. Kërkojmë nga ju, kërkojmë rrugë, s'ka. Kërkojmë ujë, jo. Sepse na mani me rrenë bën 3 vjet rresht. Por shumë banorë të tjerë kundërshtuan shkrirjen e Bashkisë Klos me argumentin se shërbimet vetëm sa largohen më shumë, ndërsa përmendën investimet e bëra së fundmi me asfaltimin e rrugëve. Të rrim bashkinë vete, për arsye që ne kemi 12.000 banor. Për shumë arsye Bashkia e Klosit duhet që ndroj bashki. Krahina e Klosit ka historinë e vet, ka organizimin dhe drejtimin e vet. Bashkia e Klos menaxhohet shumë mirë kur është e vogël. Të mos bashkohet, por të vazhdoj dhe të punoj siç ka punu. Unë nuk jam dakord me formën të reale. Bashkia e Klosit dhe trajnë me bashkinë të shërbejnë dhe popli. Bashkia e Klosit duhet që ndroj të vazhdoj të zhvillohet dhe të shërbej komunitetit tonë me mundësitë që ka. Dëgjesa e radhës e Këshillit Bashkiak Klos para se të merret një vendim do të ndalet në njësinë administrative Suç. Kryeministri Edi Rama do të mbledh ditën e premte ministrat e kabinetit qeveritar dhe drejtuesit politik të Partisë Socialiste në Qarqe. Mbledhja do të zhvillohet në salinë e Partisë Socialiste dhe do të ketë karakter organizativ, politik dhe elektoral. Takimi vjen pak ditë pas mbledhjes 2 ditore zhvilluar në Pogradec, ku në fokus ishte përgatitja e strukturave socialiste dhe sezoni i ri politik, si dhe koordinimi mes drejtuesve politik, ministrave dhe strukturave në territor. Në Pogradec, Rama u ndal tek dokumenti Besa, duke kërkuar sugjerime për mënyrën se si do të zbatohet në terren. Një tjetër pikë e rëndësishme në diskutimeve ishte qartësimi i roleve dhe përgjegjësive të ministrave, drejtuesve politik, deputetëve dhe drejtuesve vendor në nivel qarku. Pas 2 ditësh diskutimesh në Pogradec, Rama pritet të kalojë në një fazë më konkrete organizimi, duke mbledhur në Tiranë ministrat dhe drejtuesit politik për të përcaktuar hapat e mëtejshëm të Partisë Socialiste në terren, ndërkohë që prej 3 muajsh përpara selisë së qeverisë zhvillohen protestat të pandërprera, për të cilat vetë Rama tha se e kanë bërë të reflektojë. Ka nisur sot faza e parë e regjistrimeve në Universitetin Luarasi. Interesi për programet e studimit është shfaqur i lartë që në ditën e parë, ndërkohë që maturantët kanë mundësi të regjistrohen deri më datë 8 shtator. Ndërkaq që nga sot deri më 4 shtator, Universiteti Luarasi zhvillon ditët e hapura, gjatë të cilave të rinjt mund të njihen nga afër me programet, stafin akademik dhe mundësit për karrierë e studime ndërkombëtare. Ka nisur këtë të mërkur raundi par i regjistrimeve në Universitetin Luarasi, ndërsa maturantët kanë kohë të regjistrohen deri më 8 shtator për të ndjekur studimet aty. Interesi i maturantëve për të regjistruar në këtë universitet ishte mjaft i madh që në ditën e parë. Ata u pritën nga stafi akademik, i cili u prezantonte programet e studimit dhe i orientonte mbi mundësinë që Universiteti Luarasi ofron për formimin dhe karrierën e tyre të ardhshme. Në kuadër të këtij procesi, Universiteti Luarasi ka hapur dyert për maturantët dhe të rinj që janë në kërkim të programit të duhur të studimit. Ditët e hapura do të zhvillohen po ashtu nga kjo e mërkur deri më 4 shtator, duke ju dhënë mundësinë të rinjve të njihen nga afër me programet.
të vizitojnë kampusin, të bisedojnë me student dhe të marrin informacion mbi mundësitë e karrierës pas diplomimit. Një vëmendje e veçantë i kushtohet programeve që ofrohen në bashkëpunim me Universitetin e Londrës në ndërtimin akademik të LSE. Përmes këtyre programeve, studentët kanë mundësi të përfitojnë diplom të dyfisht, njohuri me standarde ndërkombëtare dhe përgatitje për tregun global të punës. Bëhet fjalë për 3 programe: BSC Finance, BSC Business and Management dhe BSC Data Science and Business Analytics. Ani Dashu, zëvendës rektori i Universitetit Luarasi, si dhe drejtuese e RTC Universitetit të Londrës dhe Shkollës Ekonomike në Londër, tha se programet e London School of Economics bëjnë diferencën. Do të kemi një tur në të gjitha ambientet e Luarasit, në sallat të cilat janë të dedikuara për London School of Economics. Studentët e një viti të mëparshëm janë këtu me ne, pikërisht për t'u gjendur pranë studentëve tanë të ardhshëm. 3 programet vazhdojnë në vitin e dytë. Kemi shumë gjëra të reja për ta, leksione të hapura, gjatë tyre ditëve të hapura, dhe pedagog nga Londra do t'jenë me ne në leksione të hapura online, pikërisht për këta studentë në ditë të hapura. Universiteti i Luarasi ofron gjithashtu mundësi përmes programeve Erasmus dhe Exchange, duke ju krijuar studentëve mundësinë të fitojnë eksperiencë akademike ndërkombëtare dhe të studiojnë jashtë vendit. Maturantët mund të zgjedhin mes 4 fakulteteve: Fakultetit të Drejtësisë, Fakultetit të Teknologjisë së Informacionit dhe Inovacionit, Fakultetit Ekonomik dhe Fakultetit të Shkencave Mjekësore. Zëvendës rektori dhe dekani i Fakultetit të Drejtësisë, profesori asociuar Dr. Admir Belishta, rendit resit në këtë vit të ri akademik. Fakulteti i Drejtësisë i Universitetit Luarasi, si një fakultet lider në tregun universitar shqiptar, ka pasur si risi këtë vit konsolidimin e programit 5 vjeçar, programin e integruar të studimeve ciklit 2 në drejtësi. Fakulteti i Drejtësisë, si një program i cili garanton treg, si një program i cili garanton në përfundim të studimeve një diplom serioze, cilësore, garanton mësimdhënie cilësore dhe çka është më rëndësishmja, garanton një diplomë e cila njihet ndërkombëtarisht. Diplomat e Fakultetit të Drejtësisë ne i kemi me të provuara, që janë njohur jo vetëm në Europë, por edhe në Shtetet e Bashkuara në masën 100%. Ndërsa profesor doktor Petrit Bara, dekani i Fakultetit të Shkencave Mjekësore në Universitetin Luarasi, u bën apel studentëve të i bashkohen këtij universiteti për mundësitë e shumta që ata të kenë në karrierën e tyre. Për degën e infermierisë në Fakultetin Shkencave Mjekësore, si mjet na ka njoftuar që është miratuar dhe masteri shkencor, që është një risi dhe është një vlerë shumë e madhe për Fakultetin e Shkencave Mjekësore. Kemi rifreskuar praktikat në Qendrën Spitalore Universitare të Tiranës, kemi shtuar numrin e praktikave atje, pasi është një institucion shumë i rëndësishëm. Kemi rifreskuar lidhjet me gjermanët që kishim një të shkëputur, ku shkojnë studentët e infermierisë për praktika për të bërë atje dhe ata kthehen përsëri këtu. Programet e studimit janë të orientuara drejt nevojave të tregut të punës, ndërsa një tjetër mundësi janë programet e masterit, të cilat u japin studentëve mundësinë të thellojnë njohuritë dhe të avancojnë më tej në formimin e tyre profesional. Për këta student, Universiteti Luarasi është një mundësi e mirë që pas përfundimit të studimit të punësohen si brenda, ashtu edhe jashtë vendit. Fakulteti i Drejtësisë ka qenë një nga fakultetet që më ka pëlqyer më shumë, të drejtën, dhe ky Luarasi ishte ai që më leverdisi më shumë. Një që ka qenë arsyeja më e madhe, ka qenë arsyeja se është diplomë që njihet në gjitha vendet, si dhe në Angli. Dhe e dyta është diplomë që më ka pëlqyer për herë, drejtësia, më tërheq më shumë pas vetes. Në Fakultetin e Ekonomisë për degën Finance Bank. Më duk dega më e përshtatshme për veten time. Për maturantët, ditët e hapura deri më 4 shtator janë një mundësi për të marrë informacion të drejt për drejt në Universitetin Luarasi dhe për të bërë zgjedhjen e duhur për rrugëtimin e tyre akademik. Bëjmë një shkëputje publicitare dhe njëri kthehemi sërish pas pak. Pas një kalvarit të gjatë janë rikthyer në Shqipëri 5 shtetas shqiptar që kishin mbetur në kampet siriane, mes tyre edhe 79 vjeçarja
Hajrie Taushani, që kishte shkuar në Siri për të kujdesur për nipin dhe mbesën pas vrasjes së djalit dhe burrit. Së bashku me të është kthyer mbesa 17 vjeç dhe një fëmijë nga Kavaja, ndërsa nipi ndodhet në një tjetër kamp. 2 të rinjat dhesuarit e tjerë janë nga Rogozhina. 5 shtetas shqiptar mes tyre 3 të mitur dhe një e moshuar 79 vjeçare u riadhesuan në Shqipëri pas një operacioni të ndërmarrë nga autoritetet shqiptare në bashkëpunim me ato siriane. Sipas njoftimit të Ministrisë së Brendshme, 5 shqiptarët që kishin mbetur në Siri kanë mbërritur në aeroportin e Rinasit rreth orës 1:20, ndërkohë një pjesë tjetër ndodhet ende në zonat e konfliktit dhe në kampe. Mes të riadhesuarve është 79 vjeçaria Hajrie Taushani nga Elbasani, e cila kishte udhëtuar drejt Siris vite më parë pas humbjes së djalit të saj Sherif Taushani dhe të bashkëshortit, të dy të vrarë pasi u bën pjesë e formacioneve të ISIS. Hajrie Taushani shkoi në Siri për të kujdesur dhe për të marrë në Shqipëri nipin dhe mbesën. Pas rënies së ISIS, 79 vjeçaria ka qëndruar në kampin Al-Hol, në kushte të vështira jetese, duke u kujdesur për mbesën dhe 2 fëmijë e tij. Së bashku me Hajrie Taushanin është riadhesuar mbesa dhe një fëmijë me mbiemër Leçini nga Kavaja. Nipi i saj nuk ka mundur të kthehet, pasi ndodhet në një kamp tjetër në Siri, po ashtu është kthyer në Shqipëri edhe Myrvete Dibra bashkë me fëmijën e mitur. Sipas Ministrisë së Brendshme, ardhja ka qenë vullnetare, ndërsa asnjë prej tyre nuk ka pasur dokumente për të udhëtuar. Ministria e Jashtme ka ndërhyrë për nxjerrjen e lejës së kalimit dhe 5 të riadhesuarit kanë udhëtuar me avion nga Siria në drejtim të Stambollit dhe më pas në Tiranë. Aktualisht ata janë akomoduar në vende të posaçme për rehabilitim dhe një task force ndërinstitucionale do të vijojë punën për ndjekjen e plotë të procesit të rehabilitimit dhe i riintegrimit. Për kthimin e 5 shqiptarëve nga Siria reagoi dhe kreu i qeverisë Edi Rama, i cili e konsideroi operacionin një detyrim njerëzor dhe shtetëror. 5 shtetas shqiptar nga të cilët 3 të mitur u riadhesuan nga Siria pas një procesi të gjatë dhe të vështirë, ndërkohë që vijon përpjekja për riadhesimin atyre që kanë mbetur ende në Siri, një detyrim njerëzor dhe shtetëror për të garantuar një fillim të ri në mbrojtjen e institucioneve shqiptare, shkroi Rama në rrjetet sociale. I shumë kërkuar i Ylli Zalla, që u arrestua më 17 gusht pak metra larg shtëpisë të tij në Zallë të Fushkrujës, u mbajt në vëzhgim nga forcat e policisë teksa patrullonte rrugët me Kalashnikov në dorë. News 24 ka siguruar pamjet e regjistruara me dronin e teknologjisë së lartë Bayraktar, ku Ylli Zalla shfaqet duke patrulluar në një zonë me Kalashnikov në krah, armë që ju sekuestrua bashkë me 3 karikator. Efektivët e policisë survejuan lëvizje deri në prangosjen e tij me ndihmën e forcave Renea. Ylli Zallës ju komunikua nga gjykata e Tiranës mas arrest me burg për akuzat e armbajtjes pa leje, pasi në shtëpinë e tij në fshatin Zallë të Fushkrujës u gjet arsenal armër si dhe akuza e prodhimit dhe shitjes së narkotikëve. Gjatë seancës në gjykat, 49 vjeçari mohoi përfshirjen e atentatin e nëntorit 2025 në rreth rrotullimin e Rinasit, ku mbetën të vrarë Gilmando Dani, krau i djathti Emiliano Shullazit, si dhe agjenti i Agjensisë së Mbikëqyrjes Policore Muçi Shaliani. 49 vjeçari është hetuar më herët për dyshimet për rekrutimin e besimtarëve musliman shqiptar dhe dërkimin e tyre për xhihad luftarak në Siri. Rasti i parë me ethet e Nilit në Shqipëri është konfirmuar në Korçë. Instituti i Shëndetit Publik ka dërguar specialistë në terren, të cilët po hetojnë zonat e dyshuara për praninë e mushkonjës bartëse dhe po përcaktojnë masat për kontrollin dhe parandalimin e përhapjes së virusit, ndërsa 72 vjeçari infektuar por merr trajtim në spital. Pas konfirmimit të rastit të parë me ethet e Nilit perëndimor në Shqipëri, Instituti i Shëndetit Publik ka nisur hetimin epidemiologjik në qarkun e Korçës. Një ekip specialistësh nga Tirana ka shkuar në terren, ku po kryen hetime entomologjike dhe depistimi në vatër, me qëllim evidentimin e mushkonjave që mund të transmetojnë virusin dhe marrjen e masave për kontrollin e tyre. Rasti konfirmuar është një 72 vjeçar nga Korça, i cili ndodhet në spitalin rajonal dhe po merr trajtim mjekësor. Sipas të dhënave, ai dyshohet se është pickuar nga një mushkonjë gjatë qëndrimit në një lulishte të qytetit. Specialistët po kontrollojnë zona të ndryshme të qarkut për praninë e mushkonjës bartëse, ndërsa pritet edhe dezinfektimi dhe trajtimi i zonave të identifikuara si të riskuara. Edhe te Nilit perëndimor transmetohen te njerëzit përmes pickimit të mushkonjave të infektuara. Në shumicën e rasteve infeksioni mund të jetë pa simptoma, por mund të shfaqet temperaturë, dhimbje koke dhe muskujsh. Në raste të rënda virusi mund të prek sistemin nervor. Autoritetet shëndetësore vijojnë monitorimin në terren për të parandaluar raste të tjera.
Shqipëria ka një nga sektorët bujqësor me peshën më të madhe në ekonominë europiane, por kjo nuk përkthehet në treg me ushqime më të lira. Të dhënat e Eurostat tregojnë se gjysma e grupeve ushqimore të krahasuara kanë çmime mbi mesatarin e Bashkimit Evropian, ndërsa Shqipëria rezulton vendi më i shtrenjtë i rajonit për ushqimet dhe pijet jo alkolike. Bulmeti kryeson me çmime mbi 35% më të larta se mesatarja europiane. Bujqësi me peshë rekord në ekonomi, por ushqime me çmime rekord në rajon. Ky është përfundimi që nxjerr në pas shifrat e vitit 2025. Shqipëria ka një nga peshat më të larta të bujqësisë në ekonomi, por kjo nuk po përkthehet në ushqime më të lira për konsumatorët. Të dhënat e Eurostat për vitin 2025 tregojnë se ushqimet dhe pijet jo alkolike në Shqipëri kanë arritur një indeks çmimesh 103.8, mbi mesatarin 100 të Bashkimit Evropian. Ky është niveli më i lartë në rajon. Rekordin e mban Bulmeti. Qumshti, produktet e Bulmetit dhe vezët janë rreth 36% më të shtrenjta se mesatarja e Bashkimit Evropian dhe dukshëm mbi Serbinë, Malinezi, Bosnjën dhe Maqedoninë e Veriut. Ushqimet në Shqipëri rezultojnë rreth 6.5% më të shtrenjta se në Serbi, 22% më të shtrenjta se në Bosnjën dhe Malinezi dhe gati 39% më të shtrenjta se në Maqedoninë e Veriut. Edhe ushqimet e tjera të përpunuara janë 28% më të shtrenjta se mesatarja europiane, ndërsa sheqeri dhe ëmbëlsirat janë mbi 23% më të shtrenjta. Vajrat dhe yndyrnat gjithashtu kalojnë nivelin europian. Paradoksi është se bujqësia kontribon me rreth 15% të prodhimit të brendshëm bruto të Shqipërisë, shumë fish më tepër se mesatarja e Bashkimit Evropian. Megjithatë, baza e gjerë prodhuese nuk po sjell çmime më të ulta në tryezën e familjeve. Në disa prej produkteve që prodhohen gjerësisht në vend, Shqipëria mbetet sërish më e shtrenjtë se fqinjët. Mungesa e ujit për vaditje, por edhe ujit të pishëm, ka ngritur në protest banorët e Shtiqenit në Kukës. Para bashkisë së Kukësit, ata kërkuan sqarime për mungesën e ujit për vaditje pasi, po ju rrezikohen të mbjellat. Banorët akuzuan disa hidrocentrale private që po shfrytëzojnë ujin e vaditjes në shkelje të marrëveshjes që i detyron për 4 muajt e verës të mos përdorin të gjithë ujin e kanalit të Shtiqenit. Banorët e Shtiqenit dhe Nangës protestuan para bashkisë Kukës duke kërkuar ndërhyrje për mungesën e ujit vaditës në tokat bujqësore që furnizohen nga kanali i Shtiqenit. Sipas tyre, prej disa ditësh uji nuk po mbrin në tokat bujqësore, duke vënë në rrezik prodhimet e sezonit. Banorët pretendojnë se një pjesë e burimeve ujore po shfrytëzohet për prodhimin e energjisë elektrike nga hidrocentralet, ndërsa vaditja e tokave po mbetet pas zgjidhje. Është me 15 maj me një kanal, dhe me 15 shtator që ditën njerëz pas me punu ato centralet, mirë po nuk e ve kush ujë në zemë. As bashkia, as bordikullimit, as ato menaxherët e centraleve. Këtu janë të pengesa. Pengesa e këtij kretarit që s'mund t'i kapet gjithë fshatat e rrethit Kukësit. Shkëtim në Shtiqeni për mungesën e ujit. S'ku as ujë të pishëm, as vaditës. Për ujë të pishëm, që 3 vjet ujë vaditës. Për ujë të pishëm, e dim nëse Kukësi ka ujë burime ujore më shumë se çdo vend në Europë, edhe e vun këtë Kukësi. Banorët shprehen se situata është shqetësuese për familjet që sigurojnë të ardhurat nga bujqësia, pasi mungesa e ujit mund të dëmtojë të mbjellat dhe të sjellë humbje ekonomike. Për vaditje edhe për ujë të pishëm jemi xarra. Ose kjo firma si i ka marrë këtë ujin me nai paluçë të shpenzime, çfarë kena mell as zerre për tokë. 3 vet kanali i Shtiqenit rrën thotë dhe Shtiqenin e shkrymon e bën si shketin, si që bon sot, si që këmë bo një video, besoj e keni pa, që më janë thonë kastrave est për munges të ujt. Arsia, se e derdhin kanalin liqen, punin hidrocentralet, edhe katonit nuk jalqen me ujt. Ata i kërkuan zgjidhje dhe kryetarit të bashkisë Kukës Albert Halilaj në një takim që zhvilluan me të, ku u ra dakord që më 3 shtator të zhvillohet një tjetër takim në fshatin Shtiqen, me institucionet përgjegjëse për administrimin dhe menaxhimin e burimeve ujore, me qëllim zgjidhjen e problemit të furnizimit me ujë vaditës. Edhe do të bëhet një mbledhje e dytë në Shtiqen për këtë problematikën madhore të kanalit të ujit, se ku shkon çaje pikë uji, si hin kanal ku shkon si zven katon. Për të marrë masa strikte kundër hidrocentraleve edhe kundër abuzimeve që bëhen me ujin vaditës të Shtiqenit. Kanali i Shtiqenit shërben për vaditjen e rreth 820 hektarëve tokë bujqësore. Aktualisht rreth 120 hektar janë të mbjella me misër, jonxh dhe grur, duke e bërë furnizimi me ujë një çështje të rëndësishme për fermerët e zonës.
Administrata e presidentit Trump njoftoi pezullimin e menjëhershëm dhe të përkohshëm të gjitha aplikimeve për viza emigruese amerikane në mbar botën. Departamenti i Shtetit njoftoi se ky bllokim vjen për shkak të një trajnimi intensiv global për stafin e ambasadave dhe konsulatave me qëllim zbatimin e rregullave të reja dhe më të rrepta të kontrollit. Administrata e presidentit Trump njoftoi pezullimin e menjëhershëm dhe të përkohshëm të gjitha aplikimeve për viza emigruese amerikane në mbar botën. Departamenti i Shtetit njoftoi se ky bllokim vjen për shkak të një trajnimi intensiv global për stafin e ambasadave dhe konsulatave me qëllim zbatimin e rregullave të reja dhe më të rrepta të kontrollit. Sipas burimeve zyrtare, trajnimi synon të udhëzojë oficerët konsullor që të kufizojnë ashpër aplikantët të cilët konsiderohen se kanë gjasa të bëhen barë publike ose të varen nga ndihmat sociale amerikane. Të gjithë aplikantët që kishin takime të planifikuara për viza emigrimi kanë marrë njoftime me email se intervistat e tyre janë anulluar. Departamenti i Shtetit ka bërë me dije se këto takime do të realizohen në një moment të dytë, por pa dhënë enda një datë saktë se kur do të ringrihet sistemi i përpunimit të vizave. Ky vendim prek specifikisht ata që kërkojnë të shpërngulen përgjithmonë në SBA. Vizat turistike dhe ato të biznesit kategoritë B1 dhe B2 nuk janë prekur nga ky pezullim dhe procesi për to vazhdon normalisht. Vetëm pak ditë më parë, një gjykatë amerikane e konsideroi të paligjshëm vendimin e administratës Trump për të pezulluar vizat emigruese për 75 vende të botës, mes të cilave edhe për Shqipërinë. Menjëherë pas këtij vendimi të gjykatës që rrëzoi ndalimin e hershëm, Departamenti i Shtetit njoftoi këtë javë një pezullim të ri global. Jair Netanyahu, djali i madh i kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu, ishte objektivi një plan iranian për vrasjen e tij gjatë qëndrimit në Florida. Lajmi u bë publik nga mediat amerikane. Informacioni u raportua vetëm pak ditë pasi Benjamin Netanyahu tha se Irani kishte bërë përpjekje për të vrarë njërin prej djemve të tij. Drejtori i CIA-s John Ratcliffe zhvilloi një vizitë të paparalajmëruar në Moskë më 25 gusht, raportojnë mediat amerikane. Kjo vizitë rrallë vjen në një kohë kur përpjekjet e Washingtonit për t'i dhënë fund luftës së Rusisë kundër Ukrainës kanë ngecur dhe tensionet lidhur me marrëdhëniet e Moskës me Iranin janë përshkallëzuar. Arsyeja e vizitës së Ratcliffe e para që publikisht dihet se ka realizuar në Rusi, që kur ai u bë drejtori i CIA-s gjatë mandatit të Trump, nuk ishte menjëherë e qartë. Zyrtarë amerikanë që ishin në dieni të udhëtimit konfirmuan se ai fluturoi drejt Moskës, por nuk pranuan të zbulonin për mbajtjen e takimeve të tij apo të tregonin me ku takua. Vizita e Ratcliffe në Moskë ishte e veçantë edhe për shkak të reputacionit të tij si një kritik i ashpër i Rusisë. Zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peskov u tha gazetarëve se Putin ishte informuar mbi rezultatin e bisedimeve të Ratcliffe, të cilat vinë në një kohë kur lufta në Ukrainë po përshkallëzohet dhe përpjekjet për të arritur një marrëveshje paqeje të qëndrueshme mes SBA-s dhe Iranit kanë ngecur. Megjithatë, Peskov nuk pranoi të zbulonte se çfarë ishte diskutuar ose të jepte detaje të mëtejshme. E tëra çfarë mund t'ju them është se ka pasur kontakte nëpërmjet shërbimeve të sigurisë. Mund t'ju them se nuk ka pasur takime me presidentin rus. Natyrisht, presidenti Putin mbati informuar për gjithçka pa vonesë, tha Peskov. Materiali që ndoj që të kishte të bënte me shefin e CIA-s, tani do të ndiqni materialin që anonçova pak më parë në lidhje me Jair Netanyahu, djalin e madh të kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu, që duket se ishte objektivi një plan iranian për vrasjen e tij gjatë qëndrimit në Florida, një lajm i cili u bë publik nga mediat amerikane, Newsmax konkretisht, një informacion i cili u raportua vetëm pak ditë pasi Benjamin Netanyahu tha se Irani kishte bërë përpjekje për të vrarë njërin prej djemve të tij. Jair Netanyahu, djali i madh i kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu, dyshohet se u bë objektivi një plan iranian për vrasjen e tij gjatë qëndrimit në Florida. Lajmi u bë publik nga media amerikane Newsmax, duke i referuar një burimi pranë agjencive amerikane të zbatimit të ligjit. Informacioni u raportua vetëm pak ditë pasi Benjamin Netanyahu tha se Irani kishte bërë përpjekje për të vrarë njërin prej djemve të tij, por pas sqaruar nëse bëi fjalë për Jair apo Avner. Gjatë një interviste për kanalin 14, kryeministri izraelit deklaroi: "Ka diçka këtu që është e pabesueshme. Irani shënjestroi një nga djemtë e mi dhe u përpoq ta vriste atë.
Burimi Newsmax bëri të ditur se shënjestra ishte 35 vjeçari Jair Netanyahu, i cili kishte banuar në zonën e Hallandale Beach afër Miamit. Pasi u informua për kërcënimin, Jair Netanyahu, i cili ruhet nga një ekip izraelit sigurie, mori urdhër të largohej pavonesë nga vendi ku po qëndronte. Sipas raportimeve, ai u nis pa marrë as sendet personale dhe u kthye në Izrael, ku vazhdon të qëndrojë që prej asaj kohe. Jair është djali më i madh i Benjamin Netanyahut, ndërsa Avner, vëllai i tij, banon në Izrael. Ai ka kaluar një pjesë të konsiderueshme të kohës në zonën e Miamit dhe është profilizuar si një përkrahas i fuqishëm i politikës konservatore dhe i babait të tij. Ylli amerikan i muzikës country Dolly Parton ka ndruar jetë, njoftoi familja e saj në një deklarat. Parton lindi në një familje të varfër në Tennessee në vitin 1946 dhe nisi të performonte e të shkruante këngë që në moshë të re. Suksesi i saj në muzikën country u rit gjatë viteve 60 dhe 70, ndërsa në vitin 1973 ajo publikoi një nga hitet më të mëdha. Dolly Parton pati sukses edhe në ekran, veçanërisht në filmin 9 to 5 të vitit 1980, ku luajti krah aktorëve të tjerë të mëdhenj. Për punën e saj në film, ajo mori 3 nominime për Golden Globe, përfshirë atë për aktoren më të mirë dhe për këngën më të mirë origjinale. Kënga e filmit, cilin e shkroi dhe e regjistroi vetë, e çoi gjithashtu drejt një nominimi për Oscar për këngën më të mirë origjinale. Presidenti amerikan Donald Trump tha se flamujt amerikan do t'uleshin në gjysmështisë për një javë në nderim të këngëtares, duke e cilësuar vdekjen e saj si një humbje të madhe për miliona njerëz. Shkojmë tani në një hapësirë publicitare, kthehemi sërish pas pak.